Kushdo që kalon në rrugën pranë godinës së drejtorisë rajonale të tatimeve Durrës, sheh se për vite qëndrojnë të parkuar këto automjete të dëmtuar. Në normalitet, do të mjaftonte tabela e sinjalistikës rrugore për të spostuar këto mjete që për më tepër i përkasin institucioneve shtetërore. Dy furgona të kontrollit tatimor dhe një foristrad për një kohë të gjatë qëndrojnë të palëvizur përgjatë kësaj rruge, ku është ndaluar të parkosh. Pyetja thjesht në këto kushte është: a do të tolerohi ky veprim nëse do të kryej nga një qytetar i thjeshtë? Një institucion kaq i rëndësishëm saç është Drejtoria Rajonale e Tatimeve, që ndër të tjera operon edhe me gjobat, duhet të dijë se ligji është i barabartë për të gjithë. Ndaj, duhet të respektohet, veçanërisht nga administrata shtetërore që paguhet nga taksat e qytetarëve.